want you. Mirëmbrëma, shqiptarë! Jemi në përputhen e kemi filluar javën me energji të re. Ndërkohë për ne do të dhan Aulonën shumë gjëra, vazhdojnë të mbeten të njëjta. Para se ne të fillonim, dëgjoj Nedën që i thot Aulonës, "O zemra, s'ka hedh mishin gocës ti te sallata, si e bën?" Edhe i thot Aulona, "Ja zbus në tenxhere." Edhe po dëgjoj dhe unë ta kem parasysh sallatën. Kemi ndonjë gjë që do të dëgjosh ti? Jo, shikon nga zëtarja, direkt lajme. Po unë e kapa, vesh i mishte. Aulona, mirë se erdhe në studio dhe gëzuar. Mirë se ju rigjeta, gëzuar, me qënë se s'keqen me ne që kemi rifiluar në këtë vit të ri. Ju uroj mirë se ardhjen edhe të rinjve në studio. Jo, më murat, se ti e ke kaluar atë fazë. Kemi me Roelën dhe me Gjebron. Tani besoj që është fillim javë dhe do jetë një nisje më e mirë për të dy ju, okej? Okay? Me gjitha të përgatitur, kthetrat gati për çdo rast. Goca vezulloni, çuna, ju më pak, por nuk ngeleni shumë brapa. Do ta fillojmë javën? E fillojmë pra. Do ta fillojmë me dy personazhe të cilët nuk i përmendëm asnjëherë në studio dhe asnjëherë nuk kanë pasur përplasje mes njëri tjetrit. Bëhet fjalë për Endin dhe Vedatin. Meqense kanë qenë kryefjala javës kaluar, marrëdhënia e Vedatit me Albën, përfshirja e Endit dhe Albinës, të dy kanë patur një krisje në raportin e tyre si kolegë në përputhje, përmbas edhe një miqësi e lehtë aty në prapaskenë. Ata kanë pasur një përplasje në prapaskenë, në fakt Vedati i kërkon Endit që të ulë zërin kur flet me Albën dhe Endi nuk i kthehet as pak mirë kuptues, për kundraze. Me gjitha të nuk dua që ta shkatroj këtë insert që do të ndjekim tani dhe të them përmbajtjen e ti, do të ndjekim dhe do të kthehemi në studio sepse kemi një përballje mes Vedatit dhe Endit. Ti ke lot krokodili, ti fëm kot, ti qam kot. Parë është duke folë kësi kur unë ishte nga brata, ku se të shumë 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 të shumë. Një njëri që s'ka shpirë që janë kota këtronë. Qa doni na mu, ju më? Unë si tregoj, më? As i gjekësaj, as i interes. Mos më prekë, qa më prekë, pëse do fizike, mos më prekë, të tash. Po mirë dhe, po gëme të folë me tija, shka puna. A bërë në me ti shka puna. Ti nevoj me rizonin, a ka më sigur ishme se folë me tana? Ish, as kjo është me ty as kjo është. Po jo me tas nuk është me folë. Unë do folë me të duhe. Nuk mund është me folë. Nëse nuk do me folën, atër unë do me në internet. Se para peje, do si e ndesh me kusime ti, bën gjona të pëndera. Nëse ti nuk di qa ke për para, vlaj, vazhdoj vetë për vla. Me mu s'keni punë, unë jam njëri drejt. Dalova për një arsye, për mërnisje arim, se si dhe të shu, edhe ti më vjen mos i shpëtimtar. Nuk e lë kur këtë shprehje, se ti ke frikë se kjo do bëj gabime. Nana humane, sjarohen njerëzit. Nuk i ti me vrap ose pen kurizin. Tani unë i ka me sjaru një gjë me këtë, kjo bën skema prap. Unë nuk kuptoj që apo ndodhë. Nuk shkem të sjaru, që ti të sve kuptoj? Ti nuk je uman për dy isa mashtronë. Qka këtë me sjaru? A ti në sos ketë? A ti nuk ka këtë? Ti ke fare, ti ke fare, ti ke uver sopa. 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 Can I comment për këto? Ti që thu, do shta kuptoj shthelben.
Thelbi në tash e kam kuptuar, po çfarë thelbi ti ki? Çfarë qëllimi? Po kuptu ti. Po, kështu do ta vazhdoj muhabet, kështu do ta ndërtoj muhabetin. Ça ke kuptu ti? Unë të kam po, kam vlerësuar si një moshkull i vërtet me vlera. Po këtu ose para meje nuk tregohesh ai çka je. Ku bëra gabim këtu para te? Ktu ku bëra gabim? Pa. Shumë gabime. Qarta. Po më argumento prap, më shpjegoj. Po mashtrime. Ti nuk e shas se i tulit loj, je të mashtru mu. Dhe të na thu që thelbin duhesh ta kuptojsh për me arrit kuptimin mu. Më vjen keq se sinjali e vërtetës që nga mashtrim për ty. Sinjali po? Edhe e sinjali asaj që është mashtrim që nga e vërtet për ty. Kjo më bën shumë çudi. Sinjali i vërtet i mashtrimi, se kur të thom dy herë, trego ma realitetin, me ndohës shumë Moral. Dhe i hik ti realitetin. Më real se unë nuk ka këtu fare. Po, u mundova me të kuptu deri sot. Që ti je më i madh se mua dhe nuk e kupton këtë gjë. Do të jesh më i aftë i kapësh gjërat më shpejt. Po, aq i aftë jam që ti nuk po do mi hik asaj aftësisë teme, në të cilën unë sot zbuloj mashtrimin tan që je të bon. Duke e shfrizu Albinën me rënë sy Albës dhe mi tregu se dhe nuk po tallna realiteti. Çka kam unë me Albinën është e vërtet vëlla. Të paktën për mua. Të kishe të vërtet, nuk do i shkojshë mbrapa. Kush i ka shku mbrapa? Po ti ore, pra pas kënë shifën. Minimumin që bëj unë për një human, që i shkoj dhe dua të di që ka ndodhë, vla, jo, kjo është respekt, ti nuk e di që është fjallë respekt, kupton? Unë nuk e di, po e kuptoj. Unë e respektoj dhe të pika që du të di pse është këshu, kur jetë ti dhe kursia ti është ndryshe. Kaq du të di, kurse kursia ti ne jemi gjithë tjetë komplet. Pse po do me ditën? Qka ki ti me ditë me tanë, kurse ajo, thot, aptazi se... Dua ta di që ta mbyllim një gjë. Po i keni mbyll për moti, që në takimin e juve? Beson fjallë në sajti që i prej me thik gjonat. Se si që mbyll me mu, mbyll dhe me ty ajo, direkt, sa vjen një tjetër. Po të kisha pas unë të njëjtin qëllim. Unë mërzitem se kjo nuk thotë të vërtetën. Po pse s'e thu ti? Problemi jot është që ti pranon gënjeshtrën e asaj dhe nuk kërkon të vërtetën e asaj. Dhe kjo. Po duhet të vërtetën tënde. Leja ata. Po çfarë do të mësh për të vërtetën? Po nëse jeni një mashkull i vërtet me vlera, vjen vetat. Has këtu. Shiko kit. Dhe ti këto pimbulon? Po unë s'kam lidhje me ty, kam lidhje me atë, unë do fol me atë. Po jam edhe unë këtu. Po s'kam dal me ty në date, kam dal me atë. Ti si burri i mirë, me që folim për burra, përkthimin tënd të burrit, unë po shoh që na pesë elemente që ka burri në përkthimin tënd, në termën tënd të tradicionale, ti një plotson ato vëlla. Po të paktën një. Po ti ai plotson edhe një. Unë plotsoj 20 sot, na. Nga 5-20. Po. Dhe ato kanë vlerë sa asnjë. Se vlera po, një është ta respektosh. Një vlerë duhet të ketë. Po për një femër tipi, po më hik mu për një femër dhe nuk po e tregon thelbin. Kurse thelbin ti thu, mu kuptoma. Po, un po ta them drejt për drejt thelbin. Po çka ki me kët vajzën? Pse i shkon mbrapa? Po çish asnjë gjë dhe i shkon mbrapa dhe keni tensione. E diçka thonë te na kur ka tensione. Shikoj se nuk kuptoj një burr 40 vjeç ta bëj kaq. Kush je ti kësaj vajzës me arrit zonën? Kurse kjo nuk të kalkulon kurkun nuk i je. Nuk je kurkun te kjo vajza dhe ti prap uluret dhe tregon se un jam këtu. Më pëlqen pika jote që bën. Në çonse un jam as kushi për kët gocë, pse më përmend takime me kët gocë? Ishte hera fundit. Ishte hera fundit që ti kimu përmend takimin me kit ose në takimet e rrota. Gjithë takimin për mua. Gjithë takimin. Edhe kur ishe dhe konkluzion ti prapë s'pe tregon vetën. Po tregoje. Po ta tregova. Po kur jam unë pse ti nuk se largohesh? Aq i madh që je se kupton drejt për drejt atë që po të them. Po ti prapë drejt për drejtën pe ndon gjys. E le me kuptu diçka kurse të na thu para meje jo ti dush me kuptu se unë kam mbaruar gjithçka. Ti lut me ty. Ti nuk ke nevojë. Ti po shef një gjë që nuk ekziston. Ti nuk ke nevojë më afru kësaj vajzës. Ti ke vërtet ai ime. Unë nuk kam frikë kurrë, unë nsi të erdha, të kapa dhe të thash, ka kiti me kit vajzë. Nuk kemi kafsh. Po nuk kemi kafsh, jemi njerëz. Nuk kemi kafsh. Edhe nëse një gjë hapet, duhet me u mbyll. Kur del me atë, ti fol për mua. Kjo më duket e çuditshme. Tani unë nuk e di nëse kam ndërtuar një penthouse në mendjen tënde, edhe ti mendon për mua rent free, por më duke shumë e çuditshme që ti nuk ke dhënë kohën asaj me kuptu kush është ajo dhe çka kërkon ajo në aty, po e ke mendjen te buçi, te çunat e kuksit,
vlerësohe njërë, kuptohe, ndoshtë ajo po të provokon se të ka xhan dhe ajo është love language i asaj. Nuk ki nevoj, nuk ki nevoj asë një komplement mi a dhonë. Nuk po i bëj komplement, do të folë të vërtetë. I penthouse-i është dikaqe. I penthouse-i është dikaqe. Unë jam nërë dhe të të këshirë ti se shka jetë u bënë. Pa jam aty. Ti je poshtë. Pak në cika ku jam, pa jam në mëndjen tënde. Unë e prapë e vlerësoj shka thotë. Shumë bukur thotë, penthouse-i ka dikaqe. Kurse ti nuk je askushi, mi a ngrit zonin kësaj qikës. Unë jam ai askushi që ti përmendëm mua. Nuk ta lejojnë deri sa atu fol me mua, nuk ta lejoj në asnjë moment ti më ofru kësaj dhe më folën. Në atë moment që kjo ta afrohet ti, atëherë unë vjen dhe ta jap dorën, thon bravo. Atëherë keni kohë çaj buçi i vërtet, e jo ki buçi që 50-50. Një herë kështu, një herë ashtu dhe thelbin që u munova deri në sodun me kuptutë ti, nuk ki thelb. Veç këtë dashta me ta thonë se ti thelb nuk ki ndaj meje. S'ma argumentove ku se kam thelb. Po gjithë ta argumentova deri në tash dhe në shikime, në video. A them edhe njëherë se të iku pst. Po ta them edhe njëherë. Po më hiku se si tash po e vlerëson këtë vajzën, kurse si tan kohën, po pse i shkon mbrapa dhe ti vlerëson. Po ti ke ndjenjë un për një femër ta vlerësoj. Po tregoje. Po dëgjoj prapë. Tani, qofse ajo po bën manovrime dhe manipulime dhe ti ke rënë në graspën e asaj, është problemi jot. Nuk jam unë askushi, si shte ti vetë, të ti japë ty mëndë, se je edhe mëj madhë se mua, kupton? Të jetë biznesi im personale, edhe qa dua unë na njerëzit, nuk ketë drejti më ndalu mua, kupton? Se është drejta ime... Unë të ndaloj, si se ti po m'hinë front mua. është drejta ime si njeri të kem një opinion, edhe të kem një sjarim, se unë në fund të ditës nuk e kam trajtu kesh në marrëdhënie. Madje, ajo e shijovi shumë marrëdhënie, takimin që kaluam ne. Ndoshta më shumë se 20 takime që keni bërë ju, dhe kjo të vret ty. E më duhet një facolet, pastroj kërmët në kopucët, që kërma zhja e fundit, që njeri ju të pak të navion, ka loj loj fjalë, po kërma është fundi. Po këpton? Dhe tja, ti po më vlerëson mu? Ashtu po më të vlerësu ty, më të kam shok ty, o vla. Po se më ki shok edhe asë njerë, se më nëshme më pas shok mu. Unë vlerësoj të drejtën dhe unë kur shof një të pa drejtë, unë të folë. Ti po dhem kur munohesh mi të regu kësaj vajzës, ti po i tregojmë kësaj vajzës që unë jam kërmë, kurse kjo mu më trejton si një sultan. Dhe kjo ti po të vratë. Kur më? Po të kjo se ki të gju? Kur për të përmën qunat e Londrës? Pse me ndonë dhe ka dali kjo me mu më gjithë? Se unë jam quna Amerike. Ka dalë dhe ka dalë. Edhe kjo mbosht shef qa kërkon të tjerët e buqi. Dhe te unë është. Po ti je një qumë, ku di unë o vla se s'dut me të ofendu. Je një qumë që vjen në si? Një vënd shumë modest edhe ka që vla, ka që është historia jo. Sa jam unë modest libri, edhe në Amerikë nuk janë ma modest se unë. Veç që ta po ta thamë. Kurse ti me atë mentalitetin Amerikës dhe ti do këtu. Po ti nuk mu, unë nuk di. Ti nuk di gjë për Amerikës. Nuk di, mendoj se ti ma shumë se ti për Amerikën. Veç këtë po ta thamë. Unë ka vaj 4 vjetë. Se personet e Amerikës e kanë mentalitetin ma të avansum se ti. Se njëzët Amerikës nuk shirin me hub ko, me kërma ose me kodi qka, po këshirin mu kanë shumë drejt dhe sot drejt si nuk po kallzon. Ti je njëti njeri. Nuk po kallzon sot drejtësi, po mshej. Je tu mshej. Kurse te banda ime nuk ki nevojë me hije. Nuk quhesh ti jetosh një muaj, tre muaj, ti je amerikan. Po mund të shme jetu edhe ditë për me kuptu diçka. Dhe un jam aq i shkafçi për ditë e kuptoj jetën e Amerikës. Kurse ti 30 vjet ke në Amerikë dhe vjen këtu dhe alaj tregon jetën e Amerikës. Je në Shqipëri, je në Shqipëri dhe këtu kuptohen senet ndryshe që i flet ti. Se ti mendon se shumë je i drejtë. Ti mendon ashtu e kupton çfarë niveli është, s'ka nevojë me Mark. Ti ke shpenzu gjithë të kohë të më kuptu mu. Po kupto Albën o vla, do Albën të. Alba po? Vetë e di si femër, lëri opinionet e gjonat, kush me jafti, apo unë ajo e di shumë mirë ote. Po mirë, më shumë e di më në të me thonë. Shumë e jafti, edhe ajo ti po të gëndon, apo? Po të folë ty, rimbaj vëndin po, të. Po thuje, kush e ma jafti? Kallëzoj, po anë që ki sultoni që ti po të vret. Ajo të ka që ti do me kupon ti që unë, ti mu po më nënvlerëson si të asaj. Ti mu po më nënvlerëson, e këne po më kuqi. Unë kam që kam me këtë. Ti nuk ke më asë si gjë me mu, vedat am lejon, do me thënë am lejon, po a e ki që kuptëm? Do me thënë si argument, si mirë, si keq, unë kam që kam e kërë. Jo ki shka ki ku gjën s'ki, nuk ki ku gjën, o gjallë. Nuk e di si i kuptoni i gjërat. Si i kuptojmi? A kena dalë. A ka pas edhe i kam baru, edhe kam dal me Albinën, po pra, edhe kam pikën pikën pra se. Po ti si moshkull, si ju jeni aq i soj që s'kenë për ta kuptuar kurrë çaj jeni për njëri. Ky është njëri që ky thot unë nuk të hedh në baltë asnjëherë dhe ky u kput duke më ofenduar vazhdimisht, si ka ofenduar edhe çmallin ton, edhe akoma e bën. Po ti më ofendon mua kur bën sikur s'di çaj në tu fol, kur di shumë mirë çfarë folën në mbrapa skenës. A nuk është kjo një gest disrespekti?
A është kjo. Çfarë je duke fol bo Endi? Çfarë flasim pra pas skenë? Ti prapo argabove me mua pra pas skenë, edhe prapo ofendove. Çujtë në rol, çujtë lojtare, çujtë manipuluese. Unë shoh mbrapa skenës, kjo më vjen nga mbrapa. Unë i kthej përgjigje sa vin kamera, kjo më ikën. Kush më vjen nga mbrapa? Po pse erdhe këtu? Kur unë jam këtu ti ishe në armë. Është kalimi për çkute me kapi, fol më vetë atë shkalimi për çkute me kapi. Nuk e kam bokit skenën, ti isha pas 100 qef me bokë. Po edhe i dëzoj me skenën. Ti do mi po vetë se më që ti interesoj. Kjo ka një problem të madh. Ti do mi thosë se më ti interesoj. Ndoshta, ndoshta. Kjo e di që ka mund. Ky i bie që pas ka prit aty që të kaloj unë. Se unë as nuk e dija që ai ekziston atë mes aty. Mbyllen çik një sekondë të lutem. Edhe nuk drejtohet femrës mbyllë, o çoft femrës çoft një mashkull. Po çfarë fol si? Po çfarë edhe çfarë femra do të kuptoj se çfarë është kjo fol si femrë? Femra nuk fol për si të burit, ti nuk je si ajo. Jo, jo, nuk je si ajo. Je tu çu gjithë ajo me ju me fol për si të shipi për mend dhe pi urrit është. Nuk ja kam lejuar. Derin gjet, derin gjet. O buçi deri në gjë e ke ofenduar dhe sot po ndryshojm faktet. Sot po ndryshojm faktet dhe je duke e rrit një çik duke i thonë unë jam këtu na, kurse kjo vajza këtu shka ekim brapa, po futet çuniri dhe direkt pe çon dorën çik ka pëlqim për ata dhe nuk reagove kur gjajsh. Edhe kjo mund ban me di. Kjo mund ban me di që ti ke hala pëlqim për kjo. Kurse kjo nuk kurgunsie. O Albina, unë vetëm po ta them se ki gjalli me ti ata nuk më gjisht fare drejtoi aty që ke për ballë. Po mirë, dhe unë po vetëm drejtona edhe për ulas realitetit. Çik kjo po çudi. Na, se realiteti ju vret dhe mundoni mi do fund të ditës, po? Se ti s'kupton marrëdhënien. Në fund të ditës marrëdhënie. Kam kriju marrëdhënie me. Kur marrëdhënie më spasha nëse do të kisha pas një marrëdhënie të tillë. Kur? Prandaj s'merr vesh ti se. Po s'merr vesh, nuk duam i morr vesh këto senet. Unë nuk i drejt, unë jeni versioni njëri tjetrit femrë dhe maskull apo. Prandaj nuk bëni se duan dy bateri polare, po si po do një bateri plus minus të ndizet pulti. Po, ju jeni dy pluza, jeni njësoj, nuk ndizet pulti. Dhe ti ke ar minusi këtë përmend ti. Rastësisht, kur se ju nuk e ndizni dot pultin bashk. Fatkeqësisht, unë me Alpin e ndiznim pultin. Ti me Albin. Edhe ti e ndjen këtë, prandaj më përmend mua. Tani pe thot. Ti shakonin vendin tënd dhe ti këtu të kisha thënë go. Ajo lumë interes. Ç'është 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 ç'është. Ajo e di interesin tënd dhe lumë ty. E din ty të vi. E din dhe se din ndoshta. Ti nuk do të vi mirë. Qëllimi jot është qëllimi jot është të më shfrytëzosh mua, të më shfrytëzosh mua të kapësh të unë, të më kapësh të unë, ç'i ta bënsh të mua ç'me miro asojna në sy pa. Po mirë. Çunam. Më falë, në kishë në gjë shumë të rëndësishme? Apo do vazhdojnë atë që po thoshet? Se do e thosha shka e pata se nuk ashtë i drejtë edhe që kash. Atëherë, që t'u orientojnë pak, duha të përshin pak Aulonën. Ta gjem pak Aulonën? Si i shikon të dy në këtë përballje? Dhe një koment shumë i vogël, por nuk duha të ndikoj të kajo që ke për të thënë. Vetëm, nuk e di, a është Vedati pak i tërhequr në një përballje me Buçin? Duha ta di këtë, se... Vedati është dukshëm shumë i tërhequr në përballje me Buçin. Vedati është, siç e kam thënë, javët e fundit sa herë ka rastisur tiem këtu në kur ka pasur takim me Albën, kur ka pasur debate të tjera me Buçin, është pezull. Vedati është në ajër. Vedati nuk po kupton ose më saktë nuk do të planoj atë që po kupton. Buçi tha një gjë që ishte gjëja më e saktë në gjithë këtë përballje. Këta të dy, Buçi me Albën, ndezin. Dhe kjo është një gjë e dukshme, që ata ndezin dhe që mundohen të afshehin këtë zjarin që kanë, dhe që Alba nuk po e pranon, që nuk po e pranon, dhe nuk do të pranoj asnjëherë deri momentin që Buçi të gjej rrugën dhe mënyrën të lutem, mos më ndërhyj, të mbaroj mendimin tim dhe fol deri në fund, të lutem. Vedati e kupton këtë gjë, por gjen për mendimin tim rrugën e gabuar. Nuk është rruga, ti nuk do dalësh me asnjë, apo ti nuk do dalësh me këtë çunin që do të mbrojë Vedat. Nuk është kjo forma. Nëse ti do vërtet të kuptosh si qëndron e vërteta midis këtyre të dyve, që diçka ka ndodhur në prapasken dhe gjen mënyrën se si ta fshehin, sidomos Alba, ti duhet të doje që ti shikoje në takim bashkë, që të kuptohet të vërtetën që këta të dy kanë. Dhe se çfarë ka ndodhur realisht mbas edhe larkësyrit të gjithëve ne që jemi këtu. Aulona, kjo është shumë ai djali e kupton shumë mirë shenjat që ajo vajza jep, sepse i kuptojmë edhe ne që jemi mbrapa. Tensionin ndihet. Mbase ai ka vendosur mos flasi për arsyet që ai e di. Dhe që vëm shenj. Këtu kemi artë, jemi drejt për drejt, e para dhe e dyta, se qëfar kam dohtë mes nesh të dysh, unë e thash të vërtetën për balje me Endin. A do një të besoni, a zdo një të besoni, është mua betë komplet tjetër. Ama ju nuk mund vini këtu edhe të më thoni vazhdimish
që mes me mes endit mund të ketë ngacmime të tjera dhe mund të ketë ndonjë lloj tensioni në atë lloj drejtimi se si jeti jonë. Duke se ka i shenja, mekanimin e kohës mbrapa ki dhon shenja dhe është gjonë nërmonën e të cilën mujtën këto dhe onë sot. Nuk kam dhën shenja më vetëdijshëm duke vazhduar. Po pse po ndez me këta? I ki edhe 10 qel. Pse po shkon këta? Për ty mundohem të sqaroj me ta. Po ti nevojt kam thënë edhe më herët. Për ty e ka fjalën, nuk po i flas atij, e kupton logjikën asaj. Po mirë, nëse ashtu zot pe kuptoj, po pse pe bën sot? Pse s'e ki bën më herët? Vazhdimisht ta. Po pse s'e ki bën më herët? Se s'kam dash ta nxjerr keq, se vjen keq për njerëzit. E ki me çit ti keq, mundem çit keq. Për njerëzve të tjerë. Ti çit kufinin me imrin. O vetat mund të bëj habim, ndjali dashur. Jeni një përballje me Endin. Hidhen akuza shumë të forta. Endi të thua me bindje të plot, që ajo vajza s'ka interes për ty, dhe tani burrërin e gjen me Albën, ti kthehesh po për kasë qasaj, e tre kuat me Endin e një kthelbit, po nuk të regon thelbit, po ku qëndron me datë, po ku qëndron me datë, po ku qëndron me grepun, ti ku qëndron mëre, para Endit, se të rriqesh dhe i kthehesh Albës, po nuk të rriqesh edhe kjo a fajtore në këtë pjesë, so në këti, ki nuk ka është burë me tregu. Pse janë dy vedate, ti përballë Endit je totalisht një vedat tjetër dhe i qëndron gjërave të tjera dhe për Albës ti sërish akuzon Albën që ka një gjë me Endit dërkon të rishë fuqa Endit. Unë s'të marrë vesh. Unë me thelbin e këti muhabetit nuk e tregon dhe thot kupto ma thelbin dhe i thom jem mashtrus se ki nuk do me tregu diçka që ka ndodh, ndoshta se jam mashkull dhe nuk do me mlëndu diçka që ka ndodh. O vedat, o vedat, o vedat, nuk e kuptove Megjin fare që të tha. Ti ati po i thua që harroje vla se Alba s'ka pik interesi për ty, dhe kur i kthesh me kurizat ti dhe shef Albën, i thua ti rriur se unë e di që ti e ke qef këtë. Këtë po thua, kush? Ti këtë po bën? Kishte fakte të thash, kishte fakte që unë e mujtë nga mi besu që këto kanë pas dishka. Ti qërë besu, po kishte. Kam baru ma jo, ta kishte për t'arfme. Unë sot unë me shumë fakte dhe me burërin e këti gjalli këtu që se tregon realitetin, se që kemë u pëm pegon, s'kam frikë, po thujo. Gjo pak, as ke frikë kur ajo i pret me mua gjonat si thik, nuk do t'i presi me ty si thik nesër. Po ne me ty nuk kishim asë gjonat. Po ju kini në dishka mbrapa, po tregoj, shka ka presi ti, po tregoj. Po, është u fshe një gjë. Po tregoj çka ka prej. Po lëf. Vedat, mund të them diçka? Vedat, mund të them diçka? Po thash se po të fol. Alba, falë diçka. Alba ti e ndjen që po të mbron Vedati, ë? E ndjen është përfaqësues i mirë për ty Vedati. Më shumë e ka mbrojtur se Vedati. Nuk e di pse po luatet të Vedati se tash nuk po kuptoj më asnjë gjë. Seriozisht nuk po kuptoj asnjë gjë. Ulu në vend, Alba ulu në përballje me Endin. Jo. Nuk kam pse të ndalem. Më dëgjoj, dhe më dëgjoj pak. Më dëgjoj pak. Më dëgjoj, të lutem, më dëgjoj pak. Më dëgjoj. E kuptoj pozicionin tënd shumë mirë. Dhe Vedati nuk është një djalë që për momentin po mundet ta sheshoj këtë situatë. Ama ka diçka. Sa herë përmendet historia jote me Endin? Historia në program mund të mos ketë pasur asgjë, nuk po përpiqem të hamëncoj asgjë. Ka një zjarr dhe ka një nerv shumë të madh, atë më dëgjoj pak, më dëgjoj pak. Vetëm fakti që mes jush këto situata nuk kalohen me indiferencë dhe me nefregizëm, mua më bën të besoj që ka akoma gjëra të pashëshuara. Nuk e kisha me Endin, me Vedatin e kisha, sepse Endi po i flisë a i po rinte, atëher, më dëgjoj pak, më dëgjoj pak, Alba. Unë të vlerësoj shumë si vajzë, por ka diçka. Ti ngelesh në shumë raste e keq kuptuar. Dhe unë këtë gjë nuk e dua për ty. Ti mbetesh e keq kuptuar, mbetesh e pasqaruar. Dhe unë ndjej që të kuptoj. Sqaro veten tënde. Nëse nuk do ta bësh, është zgjedhja jote. Por unë po të them këtë. Nuk kam pse të ulem me Endin. Realisht nuk kam pse. Jo realisht, s'kishka hungjesh, nuk hungjesh, no jo realisht s'kam se kuptim, nuk hungjesh, tu i s'hungjesh, no, s'kam e kam kryje, vullose, as më se këshira s'për gjojnë eq, po te papsir, prap me fort. Po ja pra e vullosa, pse për mbërtit mu tani? Po jo, a e vullosa, qër kemë? Kitë ka rike, ti nuk hungjesh edhe nuk asit kur të vullosa. Pa e vullosa, pa para prakish, po të shqipja të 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 shqipja. Ajde prap, vetat. Që tu? Me mu nëse kiti shka. Më vjen mi që më digjon dhe vjen prap të ulesh kur të mund. Po ndoshta është edhe provokim me këshir kjo apo hunxhët. Se të kishë ardhur mirë me ardhur kjo më hunxhto apo? Pse ike pra? Pse ike? Po.
Veshme ta këshirë ti aje qaj qonë që rekë tona, se ti t'ishe ka qaj qonë dhe në thejlbin, edhe ti ishe qu me mua dje ishe hunxën. Po isha që si e i drejt, po isha që si e i drejt. Jam i drejt, po jo nuk je i drejt. Jam i drejt, po asnjëherë. Nuk je i drejt të une, mos ma shtro. Asnjëherë nuk do shkëmbej drejtsin me ullë në gjujnë për asnjonin. Nuk ullësh në gjujnë, këtu të regon drejtsi dhe burëri. Po të regon burëri. Po të regon burëri. Po të regon burëri. Unë vendin tan isha qu barabar me tyje. Unë vendin tan, po isha që nuk tregon drejtësi. Ndaj meje, kështu që je pak mashtrues. Je pak mashtrues. Po nuk jam barabar, se jam shumë lart teje. Se unë kam respekt për njerëzit. Dhe ti fjalën respekt veç e ke shkruajtën, po me kuptue, se unë kur them kam respekt për teje, dhe unë në vendin tan isha qu barabar me ty. Edhe ku tregon respekti? Kur kjo i bën një dhuratë se e ka frenda të tjetrin, e ti kthen kurrë. Le, është e kalume. Po si e kalume, po pse ka shpejt ndryshon ti? Unë e kam përballë ata, e kam përballë. Ky je ti pra, unë s'bëj ashtu lloj gabimesh, kupton se jam i vërtet. Ti je i vërtet, po i vërtet i shu barabar me mua. Çe kaq? E di pse nuk jemi të barabartë, se nuk të konsideroj. Atëherë, dëgjoni pak, më dëgjoni pak. Vedat, a kupton arsyeën pse të ngrita nga karrikja? Sepse është kaq problem. Ti u shikosh të dy në një përballje ku të tjera gjëra thuhen dhe të tjera gjëra lihet kuptohen. Ti nuk po sqaron askënd. Je në këtë përballje si djali që qëndron në krah të Albës apo jo? Je? Je apo je si shoku i Endit që po dhe shoku i Albës? Jo, më shpjego pak. Apo je shoku i Endit dhe shoku i Albës që është në mes dhe i thot atij dëgjoj, mos jam grizërin Albës sepse kam vënë një gjë në përballjen tënde. Asnjëherë nuk e thën, unë jam me atë vajzë dhe unë ta respektoj atë vajzë, nëse unë po ta kërkoj këtë gjë, ti do ta bësh sepse kështu dua unë. Ajo që ti thua është ti mos hyr në rrezën e Albës. Po pse janë grizërin Albës? O Meg, se ka një çik. Dhe unë nuk arrit të kuptoj qëllimin tënd. E para që për mua ngelet shumë e paqartë dhe nuk më pëlqen pasiguria jote përballë Endit. Endi të intimidon. Nuk më intimidon as pak. Okej, okay, mirë, pastaj do të bëj si. Okej, unë atë gjë, intimidim më shumë fjalë rënd. Okej, unë atë shumë fjalë rënd, shumë fjalë rënd. Dhe ende që nuk më intimidon. Ke brapa që gjatë gjithë kohës turfullon me veten dhe thotë kë nuk di të flasi. Si po e lejon të thotë atë? O Vedat, thuaj këtë gjë. Ti ke nevojë të të mësoj Alba të mbrosh Alba. Jo, s'ka nevojë, e them atë që ndjej, po ndoshta e kam e ka frikën që ndoshta ti do ta thuaj diçka dhe nuk do të më. Po çka kam të bëj unë në kundra kësaj çikës që është në peshore, kundra këtij djali tan është në peshore. O Miki, po nuk do ta dëgjoj atë që ka për thënë ai, prandaj nuk e ngacmon atë. Kjo është, ai ka pasiguri. Jo, kushtuam duket se ai nuk do të dëgjoj atë. Jo, do të dëgjoj atë. Ose nuk do të dëgjoj pra çka ka për thënë ai, nuk do më ta dëgjoj atë që ka për thënë ai. Do të duket të thjesht, ndoshta të gjithë kanë një plan përpara se të përballen me mua, po presoj që presioni buçit është çik më i rënd se mund të përballojnë këta që kemi këtu. Ti ke ndonjë gjë për të thënë? O Endi, Endi. Ose presion që nuk ka presion. Si që presion si që mendon, për ju nuk e mendoj. A ka mundësi t'ja ndalosh agonin këti djali, t'ja ndërpresësh? Nëse ka t'i gjithë t'i thush realitetit, si është? T'ja bibironin e qunit, që t'i dhe kjo? Jo, më zotri jo, prej agonin e për hirë, për respekt të faktit që i në dytje. A t'bibironin t'kesh respekt, se në shek t'u mund, i kemi në gjithë respektit, t'u ki mund gjithë respektit. Po unë ngrita për me provoku, a ja i moshka la jo, po bibironi kanë apër ti, se ti si moshka kësh më që. Ti i ngrita dhe erë dhe prapë, kjo të regon shumë. Po të regon sigurin të ime që të nga me ordon. S'mo ke shpjegu asë një gjë. Po shka po të me shpjegu? Ke vrapu majtas, djatas, lartë e poshtë, s'ke bu asë një gjë. Të pang të nga kështë sili që i kuj. A bi gjëtë njëherë, kështë përëm fladita është nështë pak. A ki nevoj mu fladita? Se kuptoj këtë. Nështë atë vjen shumë nëzët. O me, do të sladisësh Vedat, ta japaj. Të, do të sladisësh. O Vedat, ti ke rënë në kursin e Endit. Ti ke rënë dhe ja gjatë gjithë kohës ai po luan me ty gjatë gjithë kohës. Po ajo loja e ka një mbarim, një loj ka mbarim. Ti ke frikë sa të mbrosh atë vajzën sepse ti ke frikë që mbas një jave, mbasi ti ta kesh mbrojtur këtu dhe mbasi të kesh vënë fytyrën tënde, ai do vendosë të thotë mbase diçka që s'po e thotë dhe ti do thuash shmudesh që unë e mbrojta atë. Ata të përballoj unë. Po ta përsëris, po duhet ta përballosh tani. Po tani ka arrit funi, se një lojë është 90 minuta dhe ki ka arrit të funi dhe për shef funi dhe sot ndryshoj, u boni që një mirë, pi të regon diçka të mirë. Nuk është me parë që një mirë ai. Të kishin këta dy një gjë të vërtet, unë zdo isha faktor fare. Po fakti që unë jam faktor, dhe shka po kërkon? Ngelen sa pik pyetja. Ka është për ju them, tani aludoni vetë, mendoni vetë, bëni punën për mua, se këshu e bëni, mendoni... Po, thuj më Vedat që nuk është ai faktor. Bëni punën për mua, e shi fiqës. Filoni, thuni thyni vetën a brenda, se... O Vedat, të themu një gjëtë, si e mendoj i 100%, do të ta them, a mund të regojmë pa turpsisht e sinqert me ty? Të regojë, iqë pa problema.
Problemi jot është që ti nuk di çat mendosh. Domethënë, ti nuk ke një mendim të atin. Prandaj ti në këtë studio akuzohesh që të fryn tjerët, sepse tjerët e dinë që vedati nuk di çat mendoj. Nuk e ke zhvilluar hiç mendimin kritik. Ti kur je me Albën beson atë që të thot Alba. Kur vjen këtu beson atë që të thon këto tjerët. Kur je përballë atij ai të tërheq aty ku do ai dhe ti shko nga mbrapa. Ai dhe mund të thotë që ti ke në shtëpi një papagall ngjyrë blu, ti do i përgjigjesh, do i japësh përgjigje. Kupton? Ky është problemi jot si person. Që fakti që ai më vjen keq dhe jam zhunjur sot edhe nga ai klip, po edhe nga kjo përballje, sepse ai nuk është robi keq, ai është çun me zemër të mirë. Dhe fakti që ai i thotë kësaj gocës kërm komplet jashtë stilit atij, fakti që ai po tallet kaq keq në këtë përballje me ty, mua pa tjetër që më vjen të të mbroj ty dhe të kem empatin me ty. Dhe vetëmja mënyrë që unë gjej është të jem 100% e sinqert me ty. Ta kam thënë jo më kot, nuk e kam thënë për retorik të bukur se po them gjëra të bukura. Ta kam thënë dhe me shpresë që ti ta kuptoje kur ke qenë ulur në atë studio. E vërteta, o Vedat, ndodhe të zemra jote, atë që të thot zemra ashtu është. Lëre mendjen, se ty mendja të bën lojra. Ti je vërtet një burr 34 vjeç, por mendimin kritik nuk e ke zhvilluar për atë moshë. Dhe ti duhet të gjesh një zgjidhje. Dhe zgjidhja është të zbresësh çik më poshtë edhe të dëgjosh atë që thot kjo këtu, ky gjoksi jot këtu. Ai gjoksi jot i di të vërtetat. Se njerëzit që kanë ca, ke parasysh, nuk i bën lojra mendja, zemra nuk i bën lojra. Është dhe ana sjelltas. E ana sjellta është kjo goca që ke qef ti, e cila deri më sot shumë pak na ka tregu nga zemra vet, po është e gjitha punë truri. Dhe prandaj ti përballë saj nuk di çka të bësh dhe nuk ke faj, sepse ti si e programuar përballosh një njerëz të tillë. Kështu që qëndroi o vllai i dashur asaj që të thot gjoksi jot, që të thot intuita jote shpirtërore, sepse ti je çun i ndjeshëm, je çun empatik, ama kjo hidhe priti dhe ky ping-pongu që të bëhet ti nuk e përballon dot. Kupton? Unë edhe ty. Të vlerësoj, ja, t'ja them tek ti dhe pastaj patjetër që mund të thësh përgjigjet super të sinqertë siç të vjen. Edhe ty të vlerësoj shumë siç çun. Ke bot kuptim të rrallë, je i thellë, je logjik, je filozofik, mos e ofendo. Mos bjerë në i nivel se po të kap epidemia këtyre qunave të tjerë. A thu drejt. Jam top G, që ndro top G e ndi. Jo ti thua shgocës as kërm, edhe as të talësh me i qunë që me jeton solidaritet dhe respekt për shëmbullin pozitiv që është. Ke shumë të drejt, bëra një gabim dhe i kërkojnë ndjes. Ndodhën disa gjëra që i posh, dhe ati fillova me ndikun, nuk ndikova piktive gjemve, pijuve, i posh disa sejnë në të cilën fillun po. Me më hangër. Shumë mirë. Atëherë pse nuk i dëgjon ato seneve datë? Pse bën lufme vetëm? Ato dua ti qes unë në prov. Dhe ja tani kjo loja e këtyve dive, unë po du me alçitën. Unë po du me asë. Nuk ndikon po, tash. Dëgjoj. Tash ti nuk ke pse ti aqisësh lojën këtyre. Okay. Se lojën e këtyre e ke kuptuar ti gjithë. Po unë isha. Po do me anxhier. Unë isha. Kush po do ta shoh? Unë isha 90 minuta plus 3 dhe ai treshi tash erdha dhe me fitu lojën. Se këto çka po bën, shiko, unë e ndjej. E ndjej se ka pas diçka. Dhe pa e po, dhe pa e dëgju, e kam ulë veten. Shumë dakord jam. Unë dakord jam, e kam ulë veten. Edhe kjo ndoshta e ka ulë veten. Po tash loja kësaj që u bën, që u kthite unë, këtu mund mu hapën sit shumë më shumë. Shumë më shumë me ditë se çka tu dash saksi shtëpi me je. Me që se ndoshta, po nëse që kjo zemra... Po ti ishe pari që u largove nga unë, se shkove të ati zemra, ma ndinë, në qërri po duke fol tani. Po mështë të gabime që kjo zemra nëse të në kishë ndjej, në ashtë të nësot isha që isha të klaru për ti, e shkaj të folën ti. Po ki bon shumë gabime dhe shka po to. Dhe këto sot mu më në ullin që atë jena. Shkove me Albinën, e ti qarë prisje, unë isha gryja jote që mos dalë mas një tjetër, e ti dalësh me femra të tjera. Edhe kjute shumë, do të doja diçka të mirë për ty tani. Unë e vlerësoj që Vedati agravohet me mua sepse ai do 100% ta tregojë veten tek unë ashtu siç është. Vedati tani me Endin nuk agravohet shumë se nuk don të merret me Endin, edhe deri aty s'ka fare. Po nuk do më marr me këtu në me ti se ti më ke shtyr me mua të ta pallafaqë me ta. Nuk kam shtyr unë ke shtyr. Po ti ke shtyr mua të ta justifikon me Vedati. Se Vedati nuk është fëmijë, mos e justifikon me Vedati, çdo gjë që bën e bën me vetdijet plot dhe ka pjekurinë e mjaftueshme për të menaxhuar situatat, çka ai e menaxhon në këtë formë se kjo është mënyra se si ai do ta. Kjo shkon vet, shkon me takime me femra të tjera i pari, tash i vjen. Unë çon kam ajo që çon kam larguar, nuk shihen në ju lutem t'ulen në vendet tuaja. Lutem. Alba, jam budallë. Sërish ta them, nuk është momenti.
Po talo, mos e çojë më eri. Me që shkove ti, po shko ju tani se nuk ato ikim bashkë. Po ikim unë prap kam respekt. Ikim bashkë. A do më ulë çdo çton nga Tmirja? Do të më japësh dekarikën tënde. Ta jap. Ose më do të japësh dhe Albën nesër. Ha? Ose do më japësh dhe Albën nesër. Do të? Se du, po ma ti pak fjallë që ka fol, ma ti pak fjallë, po je burri e top G, po ma ti fjallë, po shiko qëfar respekt i ki, po shiko qëfar respekt i ki. Mirë, që o tha, po do e ulin si këtë klasin tani me këtë shprej, po më kujtohet vërtet shpreja e gjyshit të Castros, që njeri në fund jeton për dy. Edhe e tregut vet. Edhe mund t'jetë. Sa drejt pas ka pas gjyshi Castros. Alba, ti mos u mërzit, i bërë si yll sot njerë, dhe s'dua të shikoj të mërzitur, okej? Okay? Ti shkëlqen. Ata kokat let hamja, Alba. Me Megi, ku mos mërzitesh? Tani, se nuk është se janë gjëra që... Vedatin nuk e ke për të të dalë zot. Do t'i dalë zot vetës, okej? Okay? Ti sigurisht i del për zot vetës, me gjitha të ne jemi vajza dhe s'ka asgjë të keqe të pranosh që do doje që personi që ke në krah të të bënte një mbrojtje më dinjitoze. Po jo më Megi se mbrojtur, me gjitha të, dhe ti je më krenare kur ke në krah një person që i peshon fjala, që në të rast nuk ndodhe. Po unë nuk do bëj analizë dhe nuk do merremi më me këtë përballje. Okej, okay, ma vërtetot kundërtën. Jeni një pikë në vazhdimsi më vërtetoni të kundërtën. Unë në këtë pikë mendoj këtë gjë dhe po tregojmë shumë sinqert dhe po e them. Unë se më ndërkohë që nuk mund të mbroj vetë diçka që nuk e beson vet. Do shumë e vështirë të bësh sepse ai nuk është profesion avokat. Edhe të dita mashtroj. Jo, ai nuk e mbron dot diçka që nuk e beson. Atëherë të thotë nuk e besoj këtë gjë dhe mos të merret më. Thotë që po mirë është, edhe kjo është pak e vështirë. Kjo është gjithë shmenduri e madhe dhe unë smerrem më. Edhe kjo është futem në vallën tuaj. Se është një hap shumë i madh, po e bëri kës ka më kthim brapa. Nga Vedati sepse nuk është i vogël. Gjithsesi, unë prap mendoj mendoj shumë gjëra. Nëse se janë shumë gjëra të tjera që kanë ndodhur, ndërkohë vetëm kjo Alba dhe Vedati janë të orientuar pak në raportin e tyre dhe ka patur shumë diskutime dhe Endi sigurisht ka qenë protagonist brenda tyre. Këto gjëra nuk e kanë lejuar Endin të shpërqendrohet nga qëllimi i tij. Ai ka vazhduar romancën e tij me Albinën. Them romancë sepse ata të dy kanë dalë në një takim që duket se çdo gjë ka shkuar vaj, është e rrallë, por e vërtetë. Dhe unë di që takimi ka qenë shumë i këndshëm, por ka patur dhe pak presion për Albinën sepse kanë përshtypjen ka hezituar pak pasi Endi e ka ftuar në shtëpi. Pasi Albina tha në takimin dua të dal me Endin, Endi donte që Albinën ta ftonte në shtëpinë e tij. Hezitove pak Albina për të shkuar në folën e ujkut? Unë ndjeva pak në siklet se është pak herë ti shkosh tjetrit në zonën e tij private që është shtëpia. Po jo, ma bëri më të lehtë gjatë takimit, nuk është se ma dha atë presion siç e mendoja unë më para. Okej, okay, mirë, ndjekim pjesën e parë të takimit. Ku së është? Mama Dia! Kodi të lutëm? 1, 2, 3. O, jetë a i. Me kod dhe ke bëhyrje, në? Normale, në. Aman, aman. Si e a i mbjë. Mirë, po të si e. Mirë. Shumë ambient i bukur. Faleminderit. Këtu jeton ti? Njëna. I poshtër ti? Asnjë në po. Është një gjë që e ndan na femrat e tjera. Je si unë të buqe? Shpirt vinyak, po. Shpirt vinyak e ime? Ku e ke parë ti? Se hajt, unë kam parë 2-3 ti pare, kam të thënë. Po ti? Unë se kam parë të 2-3, kam parë të 100 gjëma. Ke qëtë të luftosh për gjënat e tua. Se e gjëa ime ti? Ajo është të bëjë gjërat e dura, pra ndaj dhe diku ma ka fitu zëmë. Unë e kam në natyru që jam bëjtëse ndaj personave që im bajafën. Je perfekt e bëmë ta. Se të dhja ja? Për mu pa. Oh,
O, zoti madh, qa deklaratës, o, zoti madh. Masa në bëshë unë ka qefin. Asë një në botë, veç kam qef të them të vërtetën se e meriton. Jo për gjë. Po të shab, ka të kujti gjë. Shab, për. I ke vesh të kruqe për romantizëm. Ti gjo, unë nuk këpuse, nuk i hesh, nuk i heq për asë njeri. Në universitet e kemi pas këpuzët casual mode edhe sport mode. Po me Albinën ndjeva shumë vetë vetë. Me kam bëdhë uratë, me kam bëdhë uratë. Gota për quna, të kam bëdhë. Me kam bëdhë një shoqe në Amerika. Shoqe të gjitha njësoj të rajton? Jo, i vlerësoj. Gjitha njësoj? Fjesht jam i vërtet. Nuk është se jam manipulus ose kështu me ndryshu për shdo loj femre ose... Nuk fjesht tregoj dhe shpejt. Po tani unë nuk besoj në raportin femër mashkull në shoqëri, në basë se jam gabim. Ideja është që jam shumë selektiv o buqe dhe mund të kem shoqe, po jam beqar. Nuk kam shoqe, po është munges respekti që unë të vit të fol për shoqet e mija kur jam në i date me Albinën. Po mi do nga bësh në ishe rasë, e vesh pas të lirë të nga kërë. Ua rova fare, prit, ha, pra. Ta rova, o jetë a ime. Oh, wow, da e në qërës. I kam la, a i sa di me i la. Që ose janë i qik të pista, s'ka problem. Po vdi që ndo desim bashkë për mere. Kjo karo si. Sife tjetër në sy, kur të lojë, të lojë pra mirë. Po bëmë dhe nuk e rullojë të taj shumë. Do shpresh i të shqirë. Oke, e me ndova. E me ndove. Edhe ma ishë shkutën e pra. Edhe tjetër. I qafë shalin buqe. Nuk të marrë për nusë ty, normalisht që të t'i vure e sa gjona. Nuk ka në i shpjegim të matë, të them të drejtën, thjesht ishte i gje momentit. Ti je në raport me mua? Do kesh të ty të mardën e tjera? E zemë, zemë rastin. Do rëtëllosh, do rëtëllosh, do rëtëllosh. Pra të ty do bishë. Pra të kun do bishë. Kjo nuk më pëlqen, kjo më duke si kur ka rënd akord me një loj standarti. Edhe atë standartit të ndjeki unë, kam ardhë me si një standart të ri femrave. Nuk e kam problem edhe quaj se sfit hapur për veten time, dikë që mundohet të gjej veten edhe në raporte me femrat të tjera se e kupton se ku është ai vërtet. Kena i gjithë të këshpia për të gatot? Absolutisht, po. E do të aprovoshe që nga dora ime? Nëm t'i shopje duar, nëm t'i shopje duar. Ja, së këshosh. Këto duar do gatuen për mund sota. Peke, peke se janë buta. O, Isa, që unë i mjë do bëbën koktate. Të shumë perfekt, dhe s'di si ta the ndryshe. Me bizame, ma. Perfekte. Ta si jam tuke shpia jo të ndrida unë lirëshon. E ma i pëtë se... Ua, si ma mori. Po ngele tuke ma marë, more. Po normale, kër i do të pa ta marë i cike? Dhe më tregosh në event aty ku të gatuaj, se se kam shumë i ndenë shpis? Absolutisht. Ishte sensuale, po unë kam qefti se i kam në kontrol ato ndenja. Unë du... Ajo është gjemë e thjesht në jërë. Unë du... të shofë shpirtin një rjut, dhe besoj që sot kam pa shpirtin e Albinës. Që nësit me proteina, dhe filloj t'i abit buqit proteinat e veta, vërsa-vërsa. To, aty i ke produktet? Po. Ishte super halakatur guzhina, mundova të stajohesha me ajsa gjeta aty. Po, mundova të përshtatesha edhe pak me vëndin, edhe ku i kishe lënë gjërët, se kuptohet mashkull edhe. Po, ta ndër ty në dorë, se unë kam gjithit në rupe. Dhe ku ke qënë ke? Ja boj që si qënë, te i të lanë të vire në bjerë familjen. Shkove për më perfumos pak. Ndërprit, more, pse ndërprit? Se qa dojtë shifjen e da? Po ta shifjen dhe fund, pas edhe kone komentoni më megi. Po edhe këto mu ta këshim bërë, pas edhe na unë basin gjera të rëndësishme. Se pra ndaj janë ato për shpërqëndrim. Po mund të themi që i keni lën pas ato kontraditat me njëri tjetërin, në? Po ta nini, për të sjaruar kemi dalje dhe herën e fundit të sjaruar, më bëm atë premtimin, së është nevoja t'i këthejmë prapë një të një histori, jo po pse ti, pse unë. Tam të ambanin pak më qetë. Ma po qetë i ku Albina. Viti i ri në shtëpi, buqe.
ku ka më mirë, ku ka më mirë omeg, te strofulla, unë zakonisht nuk sjell njerëj te shtëpia. Do të kalojnë shumë teste, shumë gjona. Dhe i ka kaluar Albina këto testet? Jo, tani. Shumë teste nuk ka kalu, po... Elshove dorën. Kam besim të nuatja ime. Unë mendoj që Endi mendon se ka një sex appeal të parezistueshëm. Po, dhe do ta shfaqin në çdo moment. Këtë ndonjëherë shfaqet me djemt madje, edhe e ngatron të pjesën. Është mentaliteti i Amerikës. Po atëherë ç'është kjo? Kjo gjua e trupit që ti je gjithmonë i hapur, shikon. Kam luftuar fort omeg, të gjej veten, të kuptoj kush jam, më kupton. Edhe jam rahat. Ti Albina vendosesh në siklet? Nuk jam as më mirë. Jo, ja kam pranuar Megi, nuk është se vendosem siklet, e paka shumë e njoh pak edhe si tipe dhe çfarë do të shfaqe, nuk është se përbën ndonjë ndonjë ngërç tek un. Megi, një gjë është e sigurt që Albina dhe Endi do bëni fëmijë shumë të bukur bashkë. Do të thënë do ta zbukuroni racën njerëzore, kështu që le të kryzojmë duart. Okej. Okay. Po Albina unë s'e kuptoj. Ama vetë ata s'po ton ti. Mirë, tash i çarmirësh me Albinën, se s'po të marr vesh as ty. Dëgjoj gruan vetë tamam. A është takimi Endit me Albinën? Ti çfarë ke ke interes akoma për Albinën që merresh me Albinën? Unë smina, vesh po du me sqaru diçka. Po çfarë do të sqarosh me Albinën? Për çfarë vund të Albina të sqarosh? Gjallë me mentalitetin e Amerikës ju shkon këtë femnave. Për ti domethënë, çto asnjë pengesh ti ki karakter. Që ti ki disiplinë jo, dhe respektën vetën. Jo, nuk të bën rrezik për mua se un kam vetë besim te vetja ime dhe e di shumë mirë se çka dua un tek ai mashkull. Nuk dyshoj. Po, çka ka ku tani ja nuk merr mendin. Ti pse merresh me un dhe faktin që un kam përmendur dhe faktin që un nuk besoj. Apo ka këtu vendin e opinionistëve. Ka të opinionistë. Po më lër të flas o gocë, nuk e di. Po Albina fis seriozisht ka asgjë. Po prit me atë ti atë për ligje. E kupton ke se un e duni qëllim këtu na. Ke qëllim tani për Albinën më shumë se këtë sinjal po jep. Unë sinjal nuk po jap sinjal se ki gjallin ndërkohë ju ketë sinjale dhe kjo pe pranon dhe po tunel. Po çfarë do shqetëson ty ove datë se ti nuk do jesh tu në vendin tim. Ti çfarë problemi ke që un po ja lejoj? Ke interes akoma për Albinën? Nuk kam interes aty kam ripikuar se atër e vuan. Unë aty kam thënë se un nuk e besoj faktin shoqëri mashkull femër. Edhe prap me të njëjtin mendim jam dhe ndoshta jam gabim. Po nuk është se më përbën mua rrezik, mua thjesht më vën sfidë me veten ky fakt. Mbase për sa kohë që Albina merr trajtimin që do nga Buçi dhe ndihet komode me të, dhe anasjeltas, nuk është qetëson kjo gjë. Se Buçi heq dhe këpucët në takim dhe kjo është një goxha veprim afeksioni. Do ta bëje ti? Asnjëherë. Okej. Po ti thej që s'do dalas në rroba bajën në nxorë. Ni na thuaj pak ti Endi. Nxorë pak, çfarë? Pse erdhi ky veprim që ti duhet të hiqe këpucët Albinës? Ose njeriu që mund të kemë unë nesër në krah meriton të trajtohet si mbretëresh, asnjëherë si princesh. Ishte thjesht një përkëdhelje, një thyrje akulli që ajo mos të ishte në siklet. Më thënë ishte një, nuk e di, ndoshta kam gabim se vi në Amerika, si thotë Vedati, po besoj që e vlerësoj njeriu